Ish deputeti Gerti Bogdanit ju dha sot lamtumira e fundit. Nga godina ku ai shërbeu për dy mandate, nga vitit 2009 deri në vitin 2017 si deputeti Partisë Demokratike, ishin të shumt ata që i bën homazhe para ditën e sotme. Kortezh të gjatë në oborrin e kuvendit përveç familjarëve, miqve, bashkëpunëtorëve, zyrtarëve të lartë dhe politikanëve, ju bashkuan edhe qytetarë që Gerti Bogdani e njëte nga largë ose ishin ndeshur në aktivitetet familjes së tij politike. Partisë Demokratike, protesta apo tubime për çështje të ndryshme sociale. Ndërkaq, për shkak të masës së arrestit në shtëpi, krye demokrati Sali Berisha nuk mori pjesë në omazhe. Nderimet dhe ngushëllimet i shprehu bashkëshortja dhe e bija e tij Liri dhe Argita Berisha. Gjithashtu, për shkak të agjendës jashtë vendit, ishte bashkëshortja e kryeministrit Edi Rama, Linda Basha, që i dha lamtumirën e fundit demokratit Gerti Bogdani. Për t'i shprehur ngushëllimet familjarëve të ish deputetit demokrat, ishin të gjithë kolegë të vjetër dhe të rinj të Partisë Demokratike, Socialiste dhe të gjitha partive të tjera.